Vizita e presidentit francez në Tiranë ka rindezur edhe një çështjen e Kosovës, por përsëri me një fajtor, dhe ky fajtor është përsëri Kosova, ndërsa Vučić mungoi në samitin e procesit Berlinit në Tiranë, teksa ishte në Kin, në kërkim të aleatëve të rinj përballë dorës për kthjellëse të Bashkimit Evropian. E gjithë panorama duket se rrotullohet në një pikë, çfarë po luhet në kancelaritë evropiane, në këtë moment tensionesh ku po rigrupohen fuqitë mëdha. Dhe nga Tirana, presidenti francez kërcënoi edhe një herë Kosovën me liberalizimin e vizave që në fakt hyn në fuqi në janar të 2024 dhe pa hyrë në fuqi nuk mund të shfuqizohet. Ne do të bisedojmë me profesorin e Universitetit të Prishtinës, zotin Milazim Krasnigji. Zoti Krasnigji, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëmje. Zoti Krasnigji, në fakt do ta filloj nga lajmi i ditës, pikërisht nga njoftimi i presidentit të Francës për pezullimin e vizave për Kosovën. Në fakt ka një debat shumë të madh pikërisht në Kosovë, u përfol për një ngatrim pikërisht për kthimin të asaj që tha presidenti francez. Nga ana tjetër ka një buzëqeshje të presidentit të Serbisë Vučić nga Kina e largët për këtë lajm. Përtej a ishte një përkthim i gabuar apo ka procedurë apo nuk ka procedurë për pezullim pasi të paktën si pas analistëve nuk miratohet nga një shtet, por miratohet pikërisht nga Këshilli i Evropës. Pyetja ime është për çfarë e bën këtë presidenti francez? Është një presion ndaj vendeve për dialog? Në padyshim që Franca në mënyrë konstante ka një politikë të presion ndaj Kosovës, dhe kjo nuk është vetëm tani, por është më herët edhe për shkak të sentimenteve që kanë në mërvani me Serbin, në basë edhe për kërujt i saj kvidipra brenda Bashkimit Evropian, e kështu me radhë, kështu që kjo është diçka që nuk dhe duhet e hadis të njerëzit, edhe pse unë vërtet beta i çuditur në mënyrën nervoze të reagimit të qytetarëve në Kosovë, sepse duke që janë mërzitur shumë nga ky izolim i të gjatur dhe nga kjo politikë e ndëshkimit të Kosovës për çfarë do qoftë, besoj që nuk do duhej të kishte kaq nervoz. Bile vërtet mbeti për mua s'ka e paqartë se a është pasaktësi apo është dyku të përmësi në shprejën e prezidentit Macron, por si në që dhe të jetë unë besrej që një element të presionit mund të akjetë edhe ajo dhe dyku të përmësie që mund të këtë qenë, për shkak se Franca i përmbat asaj linje të një presion, përse që thua që të aluj rolin e policit të kesh, por si në që ofë të mbetet që kjo qështje e vizave në sfondin e gjithë problemit që ka Kosova për para, është të vërtet minore, sepse Kosova në fazën të rinimi ka probleme shumë atë nëla, jo vetë me Bashkimin Evropian, për para zinash me Serbin dhe me armisë të Kosovës, që po rigrupohen, po riforcohen, dhe po inkurajohen, edhe për sulme, jo vetëm ndaj stabilitetit, për edhe ndaj vetë eksistensës që Kosovës. Zoti Krasnigji, jemi në një situatë serioze në këto momente kur presidenti Vučić nuk vjen në procesin, në samitin e procesit Berlinit, por shkon në Kin, pra për të gjetur pikërisht aleat të rinj, apo dhe takohet me Putin. Po, unë dëgjova fjalën e tij atje me gazetarët, e para që më bëri shumë përshtypje ishte që a i pati një qëndrim shumë arrogant kritikus nga i samitit procesit Berlinit të Iran, dhe kjo e thënë nga Pekini sigurisht që t'i ngëllon edhe më keq, sepse ishte thjesht një përpjekje ti për të hyrë në qef të një përqirëve të vetë, përndry që shkurja ati në Pekini një ditë mas samitit procesit Berlinit, dhe ti u të regon për një qëndrim që ka skorbija nga i procesit në integrimin bashkimin e Europian, pra një qëndrim që tjeshtë është arrogant, një qëndrim që është injërgus, dhe agenda e ti në Pekin gjithë qështi, vetëm sa e bënë edhe në të qartë, se politika e Serbisë, politika e ashtu quajtur në qëndrimi në dy karrige, tashmë është qëndrim në tri karrige, sepse përveç me Rusinë dhe me Perëndimin, tash ku këta në njërë të vazhdushme dhe gjithë një ma ambicioze dhe me Kinën, kështu që kjo sjellje, vizita e tij atje, takimet me Xi Jinpingun, takimin me Putinin, dhe ato deklarata që ai dha, për shembull, që thashë se tashmë Kina është
fuqia e parë ose e dytë në botë, do të thonë tregon që ai ka një zhvendosje strategjike në qendrim, sepse e konsideron Kinën si fuqia e parë në botë. Po ashtu ai bëri edhe ato manierat e tij zakonshme gati komunike duke lavdur fotografimin me Jinpingun, pastaj duke treguar se si njihet me vetbesim të madh Putinin në summit, por të gjitha këto së bashku të marra si nuanca, tregojnë që definitivisht Serbia me këto lëvizje dhe veçmas me këtë pjesëmarrje atje, në fakt është shkputur të kujtë në mënyrë të pak të yshme, smakën për këtë pas nga procesi integrimit evropian dhe thjesht është bërë falë me Rusinë dhe me Kinën. Profesor, duket se duke parë gjithë ngjarje pra këto lëvizje të Serbisë, a ka të drejtë qeveria e Kosovës kur thotë se çështja e dialogut nuk është më prioritet, por më shumë në radh parë është çështja e sigurisë? Në të vërtetë, çështja e sigurisë është çështja e parë në Kosovë, pra është edhe para demokracisë, e lëre më para dialogut, sepse Kosova ashtu është krizë ndërkombëtare, dhe menaxhohet si pas rezolutës 244 të Këshillit të Sigurimit. Prezidenti von Sparake e NATO-s në versionin e Kfurit është po kështu në bazë kësaj rezolute. Dhe vetëm mund ta imagjinojmë se si do të ishte gjendja në Kosovë, dhe po të mos ishte Kfuri me atë mandat që ka për të ruajtur forcën dhe qetësinë në Kosovë. Do të kishim një agresion të hapur të përbërës ndaj Kosovës, si që provutit më parë në veriun e Kosovës. Që që këtu janë situata është e tim që neve, Kosovës në lëndë të parë, në duhet procesi dialogut dhe tentativat për të gjetur më dhuset e nevojshme për të integruar sërbet e Kosovës. Sepse pa integrimin e tyre në shtetin e Kosovës, Serbia gjithmonë do të gjejë pretekste për destabilizim, për instrumentalizimin e sërbëve dhe për përdorimin e tyre në politikat e saj subverzive. Kjo është një politikë e vjetër që Serbia ka përdorë që nga fillimi i shekullit 20, jo vetëm në raport me Kosovën, por edhe me vicet e tjera që ka pas pretendime imperiale. Prandaj në këtë kuptim unë besoj që deklaratat nervoze të qeveritarëve tonë do duhet të minimizoheshin dhe të kishte më shumë inkurajim për dialog, entuziazëm për dialog, sepse është e qartë që Serbisë nuk i konvenon dialogu, për i konvenon kjo gjendje krizës, kjo gjendje një stabile, në cilën pastaj ajo i përdorë sërbet e Kosovës për diverzion ndaj eksistencës të shtetit Kosovës. Zotë Gastiqi, si keni parë këtë lojën e sankcioneve të Bashkimit Evropian kundrejt Serbisë? Lajçak, për shembull, deklaron pikërisht se në fakt Kosovës nuk duhet ishin vënë këto sankcione në një farë mënyrë për mos t'i vënë sankcione Serbisë. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian pret përfundimin e hetimeve për të vënë ose jo sankcioneve, hetimet për pikërisht për ngjarjen terroriste në pikërisht në Zveçan, pra në banjës të Zveçanit. Por sipas kodit procedurës penale, hetimi përfundon brenda 2 viteve, madje për gjyqtari procedurës paraprake mund të autorizojë dhe zgjatjen edhe një vit më shumë, pra 3 vjet. Pra BE-ja pret 3 vjet të përfundojë pra hetimi për të vënë ose jo sanksione. Ju duket si lojë? Pa dyshim që është në nivelin e cinizmi deklarata se duhet të priten hetime. Pse duhet të priten hetime kur dihet saktësisht që policia e Ulixit, e cila është e Bashkimit Evropian, ka qenë në vendin e ngjarjes, bashkë me policinë e Kosovës, dhe ata i kanë të gjitha të dhënat e nevojshme, edhe logistike dhe kriminalistike për atë që ka ndodhur. Po ashtu në vendin e ngjarjes ka qenë dhe Kfuri, që po ashtu i kanë me siguri informatet dhe ma të sofistikuara dhe ma të sakta se sa dhe policia Kosovës. Pra nuk mundojnë faktet për dërgjyrjen subverzive dhe terroriste të Serbisë në veriun e Kosovës, por mundon vullnetin politik një shteteve evropiane që t'i adresojnë këto përgjegjësi, që ende jetojnë me iluzionin se duke i bërë Serbisë koncesione mund t'a shkusin nga influenca ruse dhe ta të rrëqin drejt perendimit. Është një politik definitivisht e gabushme, një politik që dhe vetë vizita e vizisit në përë në Kinë, si që përmendëm tre gënd që është e dështuar, Serbia kështu duke e toleruar dhe duke i bërë koncesione vetëm po trimërohet për politikët e sajtë divizionit,
Kështu që në këtë kuptim, nuk ka kuptim thirrja në idejnë se po pritet hetime, kur vetërisht dihet kush janë ata njerëz, ku i kanë marrë atë marrë, nga cila anë kufirit kanë hyrë dhe ku kanë shkuar. Pra, thjesht edhe na si qytetarë dimë edhe më organet e drejtësisë, por thjesht po tham ka një mungesë e vullnetit politik. Ndoshta në ditët me vijim, më të kësaj vizite që mund tjetë edhe invituse e të vëqicit në Kinë, ndoshta mund tjetë në rritje të presionit në e sërmis, por kjo metet që të shirë. Tash për tash, bine e vëndë në samitin e jeshëm në Tiran, definitivisht ka qenë qëndrim eufemik, qëndrim i bujt, qëndrim jo korrekt, ndaj sërbis lidhur me atë ndërhyrje që ka vëndë në vëndë në këtë. E në fakt të gjithë e pristim pra se si do të ishte takimi i djeshëm në procesin, në samitin e procesit Berlinit mes kryeministrit Rama dhe kryeministrit Kurti, si do të analizonit? Ka një takim i ngurt ku duket se nuk i kanë kaluar prapa ato ngjarje që kanë ndodhur pak më parë? Unë besoj që këto hatërmbetje personale liderët duhet të fshehin drejt publikut dhe të mos i ekspozojnë, edhe mos i zbulojnë. Kosova dhe Shqipëria janë dy shtete të të njëjtit kombë dhe kanë aleancë natyrore. Ne jemi thjesht një kombë që për fatin tonë keq jemi ndarë, por historia jonë, kuptimet e përbashkëta, figurat e përbashkëta, gjuha e përbashkët, interesat e përbashkëta euroatlantike, e bëjnë të pandashmë fatin e Kosovës në fatin e Shqipërisë dhe asni buq, asni cen liderash nuk mund ta zve, më ne në këtë kuptim unë besaj që baseve janë natyra politikanësh egocentrik, narcisoid, që kanë dëshirë të veje në vetën e vëmendje. Por, kjo, unë jam i bindu që më shumë mund të dëmtoj vetë ata, që sa ka usën të në komentare, të cila po thamë një stanë të fundit është unike, edhe në pikpamit të politikës të në komentare, po edhe në pikpamit të integrimeve atlantike, unë dhe se që kanë kaluat për hatër mbetjeje, dhe duhet a kishin kaluar dhe besoj që edhe pjesëmarrja e Kurtit në Tiranë është shenjë që thjesht domethënë nuk ka probleme të pakalueshme në këtë raport. Edhe ditën e sotme në praninë të presidentit francez, kryeministri Rama përsëriti edhe një herë i kërkoi edhe një herë Kosovës pra që të firmosë marrëveshjen franco-gjermane, madje duke bërë një paralele me propozimin e amerikanëve ndaj Palestinës në kohën e Yasser Arafat dhe me këtë të fundit që e pranoi dhe më pas e refuzoi dhe ja ku ndodhet pra sot pikërisht Palestina. Pyetja ime është, nuk para pritet mirë deklaratat e kryeministrit Rama në Kosovë, madje sipas sondazheve është në kuotat më të ulta. Në Kosovë ka një nervoz të cilën e nxit propaganda e lvizjes me vendosje dhe kjo propagandë është vërtet ndonjëherë edhe shumë brutale. Nuk mund t'i heqet i drejta kryeministrit Shqipërisë, pas liderëve të opozitës Shqipërisë, që të flasin për Kosovën, sepse si thash, na jemi një komb dhe kemi interese për bashka strategjike. Natyrisht që ligjave të vendosi ka një intolerancë gati patologjike edhe ndaj opozitës në vend. Kështu që është natyrë e saj një partije që ka një histori problematike në këtë aspekt, duke imaginuar edhe armisht të paqen, por ajo që gjithmonë në mbetet është që kjo duhet të tejkalohet në interes të përbashkët dhe unë vërtet llogarisë që kjo duhet të kalohet. Kryeministri Rama, për që unë nuk mund të thënë që kam atë një lloj simpatie, me gjithatë me mënyrën e tij që nisjet edhe me rolin që punon Shqipëria si faktor stabiliteti, është bërë një faktor i rëndësishëm dhe ndoshta mbas kësaj fjalë të vëqicit me inkursionin të rrezë në Kosovë, ka met një deri kryesor i Ballkanit Perëndimor dhe një aleat i Perëndimit. Që është në këtë kuptim, edhe këshillat e tij, edhe ndihma e tij duhet mirët parasysh, sepse Kosova ka nevojë për ndihma të tilla. Normalisht edhe kryeministri Rama do duhet ishte më kursyer në deklaratat e tij, por ai mbase atë ka natyrë të vetën edhe në raport me partinë e vet, edhe me opozitën në Shqipëri, që flet, që më thonë, flet shumë herë fjalë jo adekuate, që mund të lindojnë sedrat, por faktin vetë që Shqipëria në të gjitha variante, me Romën e Paromën,
ambetet mbështetja, kryesore e Kosovës, sepse Kosova, si që edhe dëllë deri tash nga kjo bisedë, edhe nuk e ka përmbyllur plotësisht procesin e shtetëmbërtimit, sepse nuk është anëtare e OKB-s, dhe konsultacionet e tashme gjeostrategjike, kësaj arrogance që ka Rusia dhe Kina, nuk ka asnjë gjasë që Kosova të planohet në OKB. Prandaj Kosova të dhina lea të maskuarit natyrshëm, pastaj duhet ta bëjë një politikë ma të moderuar, ma modeste, sepse ne kemi nevojë për plan perëndimen e të gjithë miqve e lera më të shqipëritur. A mund ta zbej vëmendjen pikërisht konflikti Izrael-Palestinë, vëmendjen e ndërkombëtarëve për veriun e Kosovës, apo qoftë edhe Ukrainën? Në mënyrë absolute, tashmë fatkesisht e ka zbehë interesimin jo vetëm për krizën Kosovë, po madje edhe për luftën në Ukrainë, dhe ky ka qenë si mas gjitha gjasave një skenar o gurzdim, një skenar satanik një Rusisë të vejaladit të Rusisë, të ta kryo një vatër krizën në piken ku i dhe mas shumë të shtetëve të bashkurat Amerikës, pra në Izraelë dhe në Palestinë, ashtu që e gjithë dhe mendja bëtërore tashmë është e fokusuar atje. Dhe së është harruar për përme dhe Ukraina lere më Kosova. Dhe për këtë arsiju një mi bindë që leadershipi jonë duhet të kjetë kujdes të shtuar këtë ku, sepse rreziku thjesht për ta rinë dhezë, konfliktin është i madhë, a që ma te për që si që kam përmenë një rast sonde në rritë sociale, unë jam i bindë që Vučiçi do të marrë instrukcione luftën zitë nga Putini dhe nga Jinpingu, që kur të kvajet të tentoj të kallove një vatër zjarëve në trullin e Evropës. Dhe mërë zjarë që po digjet të mërë qështë në lindin e mesme, perendimi do të ishte në një bresheri që sulmësh të Rusisë, Kinës dhe aladve të tyre. Me që folëm të përshkallëzimi situatës, a ka indicje për konflikte në jug të Kosovës në komunat e tjera, pra me shumit serbe? Shiko, plani serb është shumë ma kompleks edhe është shumë ma i sofistikuar se staje që këmi parë në veni, që bine duke që i fanë një farë eksplozimi gati i qëllim shumë i fuqizës dhe i potencialeve destabilizuese. Serbia i kontrolon të gjithë komunitetin sërbë në Kosovë për mes liste sërbe dhe për mes pensioneve, rogave, komunave paralele që ka struktura të siguri që i kontrolon gjithë komunitetin sërbë. Kështë që në gjithë rast Serbia mund të provoj ose të provokoj kriza të reja. Dhe për këtë alë që përtham, edhe qeverinja jo dhe institucionet tona du të ashtojnë të njësin. Dhe ne realisht dhe të kishim një ofertë shumë ma gjenerozë. Për sërbet e Kosovës, përtham si Kosovës në qeverin, në njërë që të tentohet që për mes në asociacionit, që në do duhet për muaj në pajtim me kushtetutën e Kosovës dhe në pajtim me shtetit e bashkurat Amerikës, të buaj një ofertë të thëmë gjeneruze e cila dhe të shkuste sërbet nga ty sërmetalizim që bënë që e sërbis. Sëpse nëse dhe të tëllon të këvën dhe një forme konfliktet në brendit Kosovës, atëherë definitivisht në dhe të kishim probleme shumë atëmëla, sëpse shtetit dhe të do të ishte një kriz, e cila do të dekurajon të investitorët, e cila do të nëzinte shprëngullin, e cila do të nëzinte i mëzhin, e lashtu problematikë Kosovës në arenë ndërkomtore, këndaj me gjdo kusht duhet të tentuat që të shmongën incidentet, jo vetë në nëverim, po veç masëve në brendit Kosovës. Profesor, pyetje e fundit, ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, ka deklaruar se në 21 tetor do të ketë propozime mjaft interesante nga Miroslav Lajçak dhe peshqja e përfaqësuesve të pesë shteteve më të mëdha të botës, si në Beograd, ashtu edhe në Kosovë. Pyetja e fundit është, a ka fuqi Europa ta zgjidhë këtë çështje apo duhet të ketë një rol më të madh nga ana e amerikanëve?
Definitivisht, Evropa nuk ka përshqipit që ka zhjith. Evropa ka një mandat dërmjetësimi në këtë pun nga rezoluta e Asambles përgjithshme të KB-së, por rezoluta e Asambles përgjithshme në fakt në bazote rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit. Kështu që Evropa ka qëndrim neutral ndaj statusit dhe na trajton si palë të pabarabarta, prandaj pa intervenimin e shtetëve të bashkurat të Amerikës, këtë konflikt nuk mund të zhvillohet, sepse vetëm shtetët të bashkurat e kanë potencialet e duhura për ta frenuar dhe për ta detyruar Serbin. As ma tepër që të thamë me atë sa dihet në këtë loj rivalitetesh, geopolitike që ndodhin edhe në Kosovë, ka indikacione që Bashkimi Evropian është i pavë, Britania ma dhe në lojën e vetë, dhe disa forca rajonale pashtu lojrat e veta, dhe prandaj mbetet e pashmangshme dhe domosdoshme që Shtetet e Bashkuara të Amerikës jenë pjesë e këtij procesi dhe në fakt me kapacitetet e tyre të ndikojnë që të gjendet në zgjidhje për ndryshe nëse mbetet statu quo-ja, nëse mbetet kështu, është e pashmangshme që një ditë do të prodhohet një konflikt i armatës. Zoti Kastingji, ishte kënaqësi biseda me ju në detajin e fundit në 2 CNN. Ju falenderoj.